Një debat I hatashëm ka mbushur boshllëkun e klubeve mediatike dhe të pasqyrave sociale të javës. Pasi një prokuror dhe një gjykatës u bën bashk, kokë në kokë dhe pezulluan një antar të kabinetit qeveritar. Unë nuk dua të hyj në asnjë debat për një absurditet kaq të rrezikshëm sa ky dhe pres me durim që gjykata kushtetuese t'i jap drejtim çështjes së kësaj rruge të pashkelur askund në Europë, po me sa jemi informuar dhe tani askund edhe në botë. Por thash ndaj me ju sot se çfarë thon Komisioni I Venecias dhe Gjykata Europiane e Strasburgut për këtë çështje. Qendrimi I Venecias është në fakt shumë I prerë. Gjykatat nuk duhet të pezullojnë antarët e qeverisë, sepse duke bërë këtë, së pari cënojnë balancën e pushteteve. Për sa kohë një ministër është figurë politike, pjesë e ekzekutivit, përgjegjës para parlamentit dhe kryeministrit, nëse gjykata e pezullon, ajo praktikisht ndërhyn në punën e qeverisë, ndërron përbërjen e ekzekutivit, merr kompetenca që I takojnë kryeministrit dhe president. Dhe kjo konsiderohet nga Venecia shkelje e palejueshme e kufijit ndarës mes pushteteve. Së dyti, duke e bërë këtë, gjykatat krijojnë mundësinë e instrumentalizimit të drejtësisë dhe Venecia paralajmëron shpesh kundër judicial overreach, ose shqip fare shtrirjes krahut gjyqësorit përtej kufijit ndarës me politikën, sepse kjo përpasoj I hap rrugë presioneve politike ndaj qeverisë, destabilizimin institucional, manipulimit të ekzekutivit përmes procedurave penale. Së treti, ministrat kanë funksione politike, jo administrative, dhe Venecia e ka thënë shumë herë. Masat e pezullimit vlen për nënpunësit, jo për antarët e qeverisë, sepse ministri nuk është zyrtar administrativ, por autoritet politik. Së fundmi, pezullimi gjyqësor I ministrit është de facto presion për shkarkimin e tij, duke qenë se kur pezullohet një ministër, nuk pezullohet një individ, po paralizohet e gjithë vendimarrja për një apo më shumë sektor që ministri mund të mbuloj. Dhe kjo është këmbë kryer jo kushtetuese. Komisioni I Venecias e ka theksuar shprehimisht, një prej parimeve të demokracisë parlamentare është që qeveria mund të shkarkohet vetëm nga organet politike, jo nga organet gjyqësore.